Ma herët neve në u tha që në kuvend është duke ndodhë një takim pikrisht për grevistet. E tash në thanë që disa nuk janë në kuvend edhe disa nuk përgjigjen heq. Kjo është një neglijencë e cila veç pëdon me nasë mbrops neve duke i vënu përgjigjet edhe duke mos ju dhonë një përgjigje përfundimtare grave. Po ju a rikujtoj që të premten, grave ju ka thonë që të hënën kanë me dalë lista edhe ato kanë me marrë vesh se kush kanë betë në punë e kush jo. Me gjithat, u bora një e so, edhe gratë nuk kanë marrë asë një përgjigje prej kuvendit. Kjo, përveç shkelje e të drejtave dignitetit të tyne, është një përbuzje cilën na nuk duhet me e leju me ndodhë. Na do të qëndrojmë tu edhe do presim nëse dikush prej administratës del edhe ju jep përgjigje grave. Ne tani po vazhdojmë një procedurë ligjore, nuk po e thrasmi kuvendin, nuk po e thrasmi askend. Po i thomë faleminderit për këtë që kemi bërë deri sot. Greva vazhdon procedura ligjore, ne do të qëndrojmë, kemi arë nga ora 8, po tani e tutje do të vim nga ora 7, në konsultim me gjitha institucionet shtetënore, po e përsëris, në konsultim me gjitha institucionet shtetënore, ato cilat janë të thirura, ta respektojnë ligjin, sot kemi marë mbështetje ligjore, që greva jonë është e lishme dhe vefrimet që pojba kuvendje dhe kompania janë të pa lishme, dhe ne normal që do të vazhdojmë në dy rjedha, greven dhe do të vazhdojmë normal pa dinë në gjyqë. Por me gjithate ju garantoj, këto punëtore, për asë një moment nuk kanë me humbë asë një cent nga puna që për e banë, për kjo kompani e cila ndoshta me shtyrën disa individet mbrenda, sepse problemi nuk është me këta punëtore. A thue ne dy muaj gjysë bëm greve për të simuluar tjerët? Jo, kjo për botë për të simuluar individet. Nuk kërkojmë shirë, nuk kërkojmë të delaskosh, ne vetëm i tregojmë, greva jonë vazhdanë, personi cili ka hjekur parullën greva këto për para, ne kemi bo kërkes tani të kuvendi, duhet të gjenat person që ka hjek kërkesën tonë dhe duhet përgjigjet. Unë jam shumë i bindun që ka ligje, shumë të mira, kemi gjykatës, kemi institucione shtetore pa dilemë që po dhe ju garantoj, kemi hymë me plët vedie e kemi ditë se ka njerës të paftyrë edhe në këtë gjendë i shfare jemi. Ka njerës të pashpije të cilën rrezikon fëmijën tonë për mirëqendjen e tyre, shumë kemi qeni jemi gatshëm dhe e di dhe jemi për përsëris. Unë ju garantoj këtyne punëtorve me dëshirë nëse pa dëshirë në kompanisë, me dëshirë nëse pa dëshirë në grupe që jenë brenda këtu. Ne, jo, unë që e zëvazemi, ligji ja u lejonë. Kështet ka lutuar për ligje, i ka kryu këtë ligje dhe nuk ka fuqi shtetore që dikush më të sankcionon një grevist të cilë është në grev. Andaj ne do t'i respektojmë këtë ligje dhe nuk ka dilem, do t'dalim fitimtar, por sigurisht se normal që jo për pagat, po dhe për shqetsimit, për temperaturat, për përfëmënat aspektin, për smundje që i kanë barë, do t'boj përgjegjësi dhe unë kam besim të plot, kam besim plot në institucionet tona. Jënë grupe njerëzit cilët nuk përluftojnë për punëtorë, përluftojnë për grupe të caktumë të brendshme që nda nuk kemi faj. Dhe, pa e përsëris, nga institucionet shtetënore ka marë garanci se në formën që lënjemin, ne jemi fitos dhe ne i garantojmë të punëtorë që dhe iso në aspekt ligjor, të respektojmë ligjin, ne jemi fitos, po thot shteti jonë të cilën ne kemi bo, edhe na, edhe ka që kemi përbara këtu respekt, me preashtim të individet, të paftyr, të cilët në kurenjë të tyne punëtore, kanë përfituar dhe po përfitojnë, por me gjitha të du të kemi të kjartë, kjo sindikat nuk i lejen këta punëtor të mbesin në rrugë dhe ne do të shkojmë deri në skejtë. Dhe për herën e tretë për përsëris, kam marë garancionet plot, angajcionet shtetënore, cilat qenë relevante që ta monitorojnë këtë qështje, ne jemi në rrugën e drejtë dhe kompania që pojbën këto veprime është në rrugën e gabuar, e din këto ajo, por me gjitha të sigurisë edhe këta po e fut dikush. Andaj, ne edhe më të qetë do të vazhdojmë qosin temperaturët mërës 20 dhe ne ndjeftoj kuvendin. Vetëm atëherë kur sindikata e sektorit privat Kosovë zyrtarisht njeftën me shkresë se ne nuk jemi në grevë, atëherë mund të konsiderojmë se nuk jemi në grevë. Për ndryshe, ju mund të naqitni edhe nga kjo borë që nuk ka sheja, ju mund të naqitni edhe jashtë, ju mund të naqitni nga Kosovë, por të drejten që ne e kanë vëndë ata shqiptarë që në të borët dhe këto ligje që i kemi bo, këto nuk mund të ajme rëskush. Ju falem dirë.